Kultivuesit e kastravecit në serat e suk një në Roskovec po marrin goditjen e ratës. Për disa ditë me ratë, çmimi i shitjes arriti në 30 lek për kilogram ose 50% në kosto. Sipas kultivuesve, kjo situatë bëri që vjela për një javë të ndërpritet deri në arritjen e një marrëveshje me pikat e grumbullimit që operojnë në zonë, të cilat u dakordsuan që fermerëve t'u marrnin prodhimin me jo më pak se 50 lek për kilogram. Ka qenë çmimi me 300 lek. Vit në KK ka qenë 1000 lek. Këta do dalin jashtë përdorimit. Do marrin kemp e do tikin. Janë pik të dobnje. Ku do ven? Këta s'po lajnë do të shpenzimet. Na do ven popli. Edhe thonë këta pse ikën Greqi, pse në ikën Itali. Do ikën tërë njerëzi. Se që do shpenzime. Një ditë jo do thesin që. Të ushqeja këta. Po nuk i hodhin, nuk ben. Prodhim edhe të marrin lekat. Janë zero. Si vjet jemi 50% në kosto, vjet në të njëjtën periudhë ishim 800-1000 lek tramvaj. Si vjet jemi 300-500 lek. Jemi në kosto. Kështu neve kemi bojkotuar vilin. Në rast se do vazhdoj prap situata që do vjen 300 lek, ne do ta vilim, do ta hedhim poshtë, nuk e çojmë te pikat e grumbullimit. Do ta hedhim poshtë, shpenzimet vjen shumë. Vjen rreth 4 milion lek një dilym shpenzimet. Kur ti marr 4 milion. Punoj tre sezoni, jam tre vetë si shpigje, punoj plus marr dhe punëtor. Jemi drejt falimetimit. Ky është Kastravec, unë jap fëmijëve të mikte. Është Kastravec bio. Bio, po është brenda normave. Ky Kastravec, unë jap fëmijëve të mikte, ham vet si familje. Sezoni i vjeles ka nisur një muaj më parë në këtë zonë të njohur për kultivimin e prodhimeve në Tiranë, ndërkohë që gjithë prodhimi shkon për eksport, jo vetëm në tregjet e vendeve të Ballkanit, por dhe atyre të Evropës. Në të njëjtën periudhë të vitit kaluar, çmimi i shitjes së Kastravecit arriti mbi 100 lek për kilogram, duke shënuar një sezon fitimprurës për kultivuesit, ndërsa ky vit duket se do të jetë ndër më të vështirët.